përkujtohen dëshmorët e zonës operative të Preshevës. Kërkohet vendosja e bustit të Karagjorgjit Petrovicit në sheshin e Bujanovcit. Pa vendosjen e NATO-s në Maqedoni dhe Lëvizje, s'ka paqe. Përshëndetje të respektuar shikues, ky është edicioni informativ i televizionit Spektri. Me rastin e 14 vjetorit të rënjes dëshmorëve të UÇPMB-s të zonës operative të Preshevës, organizata e veteranëve të luftës e UÇPMB-s sot ka bërë homazhe tek vendi i rënjes dhe varrezat e dëshmorëve. Homazhet kanë nisur nga vendrënja e dëshmorit Hysen Salihu në Maxhere dhe më pas kanë vazhduar tek vendi i rënjes së dëshmorit Mitat Musliu. Me rastin e 14 vjetorit të rënjes së dëshmorëve të UÇPMB zona operative e Preshevës, organizata veteranëve të luftës së UÇPMB sot ka bërë homazhe tek vendrënja dhe varrezat e dëshmorëve. Homazhet kanë nisur nga vendrënja e dëshmorit Hysen Saliu në Maxhere dhe më pas kanë vazhduar tek vendi i rënjes së dëshmorit Mitat Musliu, tek mulliri në Rahovicë. Ndërkohë homazhet kanë vazhduar tek penda Rahovicës, në vendin e rënjes së katër dëshmorëve Bardhel Osmanit, Shaban Ukshinit, Sami Ukshini dhe Kastriot Arifi. Vizita tjetër ka vazhduar tek varrezat e fshatit Rahovicë në të cilën pushojnë eshtrat e dëshmorëve Shaban Shahini, Agem Halimi, si dhe të martirit Riza Ibrahimi. Po ashtu u bën homazh edhe tek vendi i rënjes së dëshmorit Shaban Shahini. Për nder të dëshmorëve të UÇPMB-s, vizitat vazhduan në varrezat e Preshevës me homazhe tek Bardhel Osmani Delta dhe Ibrahim Fejzullahu. Organizata veteranëve të luftës së UÇPMB-s, homazhet i kanë përfunduar tek varri dëshmorit Mitat Musliu në Strezoc. Por vëllai dëshmorit të Mitat Musliut ndjehet i zhgënjer nga mos prezenca qytetarve por edhe ndasi që vazhdojnë. Edhe kryetari i OVL-s së UÇPMB-s është i dëshpruar nga kjo që pëndodh tek ne. Homazhet në nderim të dëshmorëve të kombit sot janë zhvilluar ndaras, ashtu si do të jetë edhe nesër me manifestimet. Ky ishte viti 14 me radhë që bëhen homazhe tek vendi i rënjes dhe varrezat e dëshmorëve të UÇPMB-s të zonës operative të Preshevës. Është e dhëmshme që në homazhe marrin pjesë një numër i vogël i qytetarëve, duke harruar se liria të cilën po e gëzojmë ka ardhur fal kontributit të çlirimtarëve dhe flijimit të tyre. Qili Komunal i Partisë Bashkuar të pensionisteve të Serbisë në Bujanovcë unanimisht vendosën për të nisur iniciativën për të ndërtuar bustin ose dhe plak përkujtimore me imazhin e Karagjorgje Petrovicit në qendër të Bujanovcit, i cili mban edhe emrin e ti. Siç njofton ky këshill, për këtë iniciativ do të informohen të gjitha institucionet relevante shtetërore. Konsiderojmë që është e papranueshme që gjatë ceremonisë së hapjes së sheshit të rindërtuar Karagjorgje Petrovic më 8 maj, kryetari i komunës Nagi Parifi në deklaratë për media tha se po hapet sheshi i qytetarëve, thuhet në deklaratë këtij këshilli transmeton presheva.com. Sipas tyre, Karagjorgje Petrovic e meriton të ketë një memorial në shesh pasi edhe mban emrin e tij. Vazhdim, ndrojmë temë të informacioneve. Analisti Fadil Lepaja ka thënë se pa hyrë forcat e NATO-s në Maqedoni dhe në Lugin, e në radhë të parë ushtria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, askush nuk mund të vendos dhe garantoj paqe në këtë region të trazuar, të banuar kryesisht me popullat shqiptare, dhe në të cilin përmes krizave po projektohen ambicjet imperiale ruse, serbe dhe maqedonase për të pastruar këtë territor nga destabilizuesit kujdestar. Ai, duke komentuar situatën në Maqedoni, tha se në prapavitë të kësaj qëndrojnë interesa anti-evropiane dhe anti-amerikane për korridoret alternative të gazit dhe naftës në Ballkan, dhe me të cilat do të sabotohej korridori tashmë i zyrtarizuar TAP, i cili e pavarëson Evropën nga shantazhet monopoliste ruse. Personalisht mendoj se pa hyrë forcat e NATO-s në Kumanov dhe në Preshev, e këtu në radhë të parë mendoj për ushtrinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës,
Askush nuk mund vendos dhe garantoj paqe në këtë region të trazuar, të banuar kryesisht me popullatën shqiptare, dhe në të cilin përmes krizave po projektohen ambicie imperiale ruse, serbe dhe maqedonase për të pastruar këtë territor nga destabilizuesit kujdestar si pajsohen shqiptarët. Në prapavit të kësaj, qëndrojnë interesa anti-evropiane dhe anti-amerikane për korridoret alternative të gazit dhe naftës në për Balkan dhe me të cila do të sabotohej korridori tashmë i zyrtarizuar, vlerësoi në fund Le Paja. E në vazhdim të respektuar shikues, juftoj që të ndiqni blokun e lajmeve të tjera nga rajoni. Kryetari i BDI-s Ali Ahmeti takoi në Shkop përfaqësuesin special të OSB-s për Ballkanin Perëndimor, ambasadorin Gerard Strodman dhe komisarën e lartë për të drejtat e komuniteteve Astrid Thors. Ahmeti shprehu mirënjohje për kontributin konstruktiv të OSB-s dhe komunitetin ndërkombëtar në tejkalimin e situatës shumë të vështirë në Kumanov. A i kërkoj bashkëpunim dhe komunikim më të madhe rajonal për të gjitha çështjet, sepse dhuna dhe destabilizimi nuk janë interesi askujt. OSBE shprehu shqetësim për krizën politike dhe situatën e sigurisë në vend, si dhe theksoj gatishmëri për të ndihmuar në tejkalimin e gjendjes, thuhet në njoftimin e zyrës së BDI-s. Presidenti i Shqipërisë Bujar Nishani ka nderuar me dekoratën e flamurit të kombit presidentin turk Recep Tayyip Erdogan për kontributin e tij në forcimin e marrëdhënieve mes dy vendeve dhe mbështetjen e vazhdueshme ekonomiko-financiare. Në ceremoninë e zhvilluar në Pallatin e Brigadave morën pjesë personalitete të larta të politikës, përfaqësues të biznesit dhe medias. Në fjalën e rastit presidenti Bujar Nishani i shprehu mirënjohjen homologut turk për mbështetjen dhe kontributin që Turqia jep në stabilitetin dhe sigurinë e rajonit të Ballkanit dhe veçanërisht në bashkëpunimin mes dy vendeve në fusha të ndryshme. Duke falënderuar për nderimin, presidentin turk Erdogan shprehu bindjen se miqësia mes dy vendeve do të jetë e përjetshme. Kjo ceremoni ishte edhe përmbyllja e vizitës së presidentit të Turqisë në Shqipëri. Përfaqësuesi i zyrës së Bashkimit Evropian në Prishtinë Samuel Zhbogar mbajti ligjërat para studentëve të shkencave politike të Universitetit të Prishtinës. Përveç procesit të liberalizimit të vizave dhe marrëveshjes së stabilizim asocimit, ai ka folur gjatë edhe për krijimin e gjykatës speciale në Kosovë. Në këtë kuadër ai ka thënë se me krijimin e kësaj gjykate do të qartësohet imazhi i Kosovës dhe asesi nuk do të ketë kthem në mbikëqyrje të pavarësisë. Çështja e formimit të gjykatës speciale ishte një ndër pikat për të cilat përfaqësuesi i Bashkimit Evropian në Kosovë Samuel Zhbogar foli para studentëve të shkencave politike në Prishtinë. Fillimisht ai tha se krijimi i kësaj gjykate do të qartësojë imazhin e Kosovës dhe nuk pajtohej me ata të cilët thonë se kjo do të dëmtonte sovranitetin e Kosovës. Ai po ashtu përmendi pasojat e moskrijimit të kësaj gjykate, duke thënë se në këtë rast Kosova bëhet objekt i interesave dhe vendimeve ndërkombëtare, transmeton rtklive.com. Shikues të nderuar, ishte ky edicioni Spektri Info, faleminderit për vëmendje dhe mirëmbrëmje.